Jeni duke ndjekur televizionin kombëtar Klan, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të njohur me lajmet dhe zhvillimet më të rëndësishme të ditës deri në orën 12. Do ta nisim këtë edicion me një ngjarje të rëndë të ndodhur gjatë natës në Memalia, aty ku si pasojë një atentati me armë zjarri, 3 persona kanë mbetur të vrarë, ndërsa një tjetër mbeti i plagosur. Objektivi i këtij atentati dyshohet se ka qenë 74 vjeçari Shyqëri Kalemi, babai i Andrea Kalemit, i përfshirë në një sër ngjarjesh të rënda kriminale. Tre të vrarë dhe një i plagosur është bilanci atentatit të regjistruar mbrëmjen e së shtunës në lagjen numër 3 të Memalijajt. Ngjarja u regjistrua rreth orës 23:20 minuta në pjesën e jashtme të këtij lokali, ku qëndronte një prej viktimave, Shyqëri Kalemi, që shihni edhe në këtë foto dhe që dyshohet të jetë objektivi këtij atentati. 74 vjeçari është babai Adriatik Kalemit, që i ka shpëtuar disa atentateve. Ai po qëndronte i ulur në këtë tavolinë së bashku me të vëllain Andrea Kalemi, që mbeti i plagosur nga ky atentat, kur persona të paidentifikuar që lëvizin me një automjet tip BMW lëshuan preshëri Kalashnikovin në drejtim të tyre. Klumbat u përhapën kudo, ku vetë Shyqëri Kalemit kapën dhe kamarierin e lokalit 36 vjeçarin Gledio Muka dhe 47 vjeçarin Marcel Çela, klient i rastësishëm në lokal. Ende disa orë pas ngjarjes, shohim se ka gjurmë të gjakut. Ndërkohë që policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë bizneseve këtu pranë. Pasi lëshuan breshërinë e plumbave, autorët që dyshohet se ishin të paktën 3 persona, u larguan me shpejtësi në drejtim të Mallakastrës. Aty ato dogjën automjetin tip BMW, brenda së cilit u gjetën të shkrumbuara dhe tre armëzjarri Kalashnikov. Lidhur me këtë ngjarje, banorët e Memalijajt shprehen të tronditur. Të tre njohë, shumë të mirë, shumë atë mirë. Dhe jemi tronditur shumë fare. Vriten tre veta, kjo është e madhe. Deri në këtë fazë të hetimit, policia dhe prokuroria dyshon se ngjarja e rëndë ka si prababi hakmarrjen ndaj fisit Kalemi, konkretisht djalit të viktimës Adriatik Kalemit. Ky i fundit është dhaja Aleksander Sadikaj, të ekzekutuar në qershor të 2022-shit me tritol në autostradën Tiranë-Elbasan,